Doktor, 55 vjet që jeni mjek. Sa klient, a keni një imagjino sa klient keni vizituar në jetën tuaj? Në fakt kam 60 vjet me këtë profesion. Kam arritur të kem pacient që nga gjyshi e deri tek stërnipi në të njëjtën familje. Mendoj se mjekësia ka humbur diçka nga superspecialitetet. Ndaj besoj se tani thelbi duhet dhën asaj që quhet mjekësi e brendshme, që merret me sëmurin, jo me sëmundjen. Doktor shpëtimin e kam njohur që kur filloi punë si sanitar. Vlerësova maksimalisht përgatitjen dhe dijen e tij mjekësore. Ndaj ai sot është një nga drejtuesit e spitalit dhe ka besimin tim të plot. Shpëtim, po drejtojmë shpëtim, jo mjek, sepse unë gazetar, pra s'ka marrë të si pacient, ka marrë si gazetar. Dolëm nga studi profesorit, i cili ju ngritin superlativ. Ju çfarë keni kërkuar kur keni ardhur këtu në Itali? Unë në Itali kam ardhur në 2000. Isha mjek shefi shëndetësisë marinës së Vlorës. Kam ikën në janar të 2000, se edhe në Itali fillova studime për mësuar gjuhën italiane. Këtu, kur kam ardhur, punonja si badant. Kam punuar 9 muaj, mbajnja një plakë, një të moshuar, i shërbenja natën, si badant. Një ditë duke kaluar në afër shtabi Parmës, ku punoj sot, e erdha dhe thash, në që ose dua të bëj pastrim, bi bëj pastrim në spital. Dhe drejtori me tha, që nesër? Dhe fillova punë në salë operacionit si auxiliar. Ndërkohë që fillova punë në salë operacionit, fillova dhe studimet në fakultetin e mjekësisë këtu në Parma, ku bëra një vit, sepse mjekësia këtu është 6 vjet. Pastaj ke barazu diplomën, të themi me dhe shqiptarën. Në Tiranë jam laureuar në 1993-in. Në 1993-in këtu nuk një diploma shqiptare, për këtë që bëra një vit, vitin e gjashtë, dit për dit, duke punuar në bazë dite në saltë operacionit, në kaza di kura ku punoj sot, dhe para dite vinja ndihnja studimet, për 2 vjet reshtë. Dhe në bazë 2 vitesh, kur mora laurën italiane, fillova punë në këtë spital, si mjek, roj e asistente. Cilë është sfida një mjeku shqiptar në Itali? Me qa përballohet? Në fushën profesionale, flasim, në fushën profesionale. Mjeku shqiptar që mbaron në Shqipëri e shumë pregatitur. Unë, si që thash, kam mbaruar në 93-in. Kur fillova universitetin këtu, nuk kisha asë një loj vështirësie. Sepse baza e mjekësisë shqiptare është shumë e mirë. Problemi ishte vetëm e gjua italiane. Që ju nuk njëfështë? Që një nuk njëfja me gjua italiane, në të shprehur. Për të tjerat, baza e mjekësisë së Tiranës është shumë e mirë. Pra, jeni aftë të konkuroni kudo në... Me këtë që bëj, jam me të vërtet i aftë të konkuroni dhe e kam parë në vëndin ku punoj që një i respekt nga... Por, ju keni edhe zonjën të uaj këtu? Gruaja ime mbaroj studimet në Itali si ostetrika, infermiere, diploma dhe ostetrika. Studionte në Vlorë, studionte në Vlorë fakultetin e infermieris, dhe në 98 mori burë studimi dhe erdi në Katanzaro për të vazhduar si infermiere. Këtu dhe mbaroj këtu si ostetrika dhe punon në të njëjtin shqiptar ka që në 2001 që punon. Shqiptarët janë shumë mirë kur punojnë, po si pacient si janë, ju keni mundësi që t'ishtë si pacient apo ja? Po, në Parma jemi një komunita, një komunitet i shumë, të jemi gati 6.000 shqiptarë me një shoqatë të mrekullueshme. Një shoqatë Skënderbeg që është me të vërtet për të admiruar në gjithë Italinë, po edhe në Shqipëri. Po, edhe me gjithë se janë për të admiruar ato nga i herë dhe smurën, apo jo vinë këtu? Nuk duat të kemë pacientë shqiptarë, se nuk duat të keqe në asë një lojë, po asë një shqiptarë, por i njoftë të gjithë. Dhe kam patur shumë pacientë shqiptarë të shtruar,
dhe vizita gati të gjithë. Mm-hmm. Jam gjithmonë gati edhe kur më marrin telefon, mm-hmm. të vinë, i shtroj, mm-hmm. vizita, konsulent me shokët mm-hmm. specialistët që kam. Pra nuk e keni humur atë lidhjen, themi? Jo, lidhjen jo, dhe jam krenar sepse nuk është e lehtë. Këtu punoj, kam 11 vjetë që punoj si mjek në këtë repart dhe në këtë strukturë, por shqiptar e shqiptar, kudo që është. Quhem Lavdi Paja, jam presidenti skuadrës Skanderbeg, skuadra e shqiptare në Parma. Kjo skuadër është pjesë e shoqatës Skanderbeg. Dhe ne si shoqat menduam që të përdorim sportin për integrimin, sepse problemi ynë kryesor si emigrant është integrimi me komunitetin ku jetojmë. Dhe në fakt kjo skuadër është përbërë nga të gjitha komunitetet që jetojnë këtu. Në skuadër bëjmë pjesë italian, bëjmë pjesë shqiptar dhe të gjithë komunitetet të tjera. Dhe më thënë, ideja ishte që të përdorim sportin për të integruar me edhe kjo ide, po funksionon shumë mirë. Sponsorët kryesor janë sponsor shqiptar, falë tyre, dhe më thënë që arrim të realizojmë këtë ide të bukur. Aldo, sa vjeç ke ardhur në Parma? Kam ardhur në Parma në moshën 7 vjeç, kam filluar direkt klasën e parë. Pra, para se të mësoje të shkruaj shqip, ke mësuar të shkruash italisht apo jo? Po, patjetër, patjetër, normalisht. Megjithatë, e shoh që gjuhën ti se ke ndeshur fare, do të thonë flet shqip një sesion. Po, më nga pak, ca gabime bëj normalisht, po. Mhm. Avash, avash. Ti je sot studion në universitet për ekonomi e biznesin. Kjo është arsye që edhe i angazhu te firma e familjes po e quajun që merret me ndërtimin apo jo. Po, po, më pëlqen një ditë të filloj dhe unë të kem një firmë time, si më thonë, ndërtimi. Praktikisht është e vështirë sot tregu i punës së ndërtimit në Parma. Po, më thonë vërtetën pak i vështirë është, por ne e kemi kaluar avash avash. Edhe si ka qenë krizë në Itali, e kemi kaluar krizën, si më thonë. Sa punëtor ka firma ju? Në varet, në dimër shkojnë nga 6 deri në 7, në verë pastaj edhe deri në 12-13 punëtor. Pra, është një firmë që do të shoqë menaxhohet Mokollaj, apo jo, nuk është. Po, Mokollaj. Dhe punëtorët janë? Shumica janë shqiptar, kemi edhe ca artizan që janë italian, por që bëjnë punë artizane kështu, pontexhe, në varet pastaj. Ti çfarë makinë ke, Aldo? Ma jam, kam një makinë vogël tani por tani kam një Renault. Po, por kur punoj me dajën kështu për dorë edhe kamionçin varë domethënë nga puna. Po a ke qenë këto ditë këto kohë në Shqipëri në herë? Po, më varë ikim çdo verë në Shqipëri, se e kemi hala në zemër, si më thon. Kur i thu shokëve tuaj që un kam një Renault vogël etj. Fillon të qeshin se ato ti në Shqipëri janë gjithë Mercedes, a ne knit. Po, por është asnjëherë për tyre nuk punon. Po, normal. Kjo këtu. Pra, është ky kontrast apo jo? Po, është ky kontrast. Që do i thoj një shoku tatë, një bashkëmoshëtarit tatë që është në Shqipëri, nga kjo përvoj që i fituti në Itali? Ne, unë them, du të me studuar dherë një farmoshe, du me pas perspektivën punu në jetë, mos me pas frikë punën, si me thonë. Se puna të bonë robë, të bonë të madhë, si me thonë. Ta ne zbulo anë pa dukësht me të kësaj vepër këto në. Kjo është një vepër e lidhur shumë, do me thëmë, me ndjenjat e mija, edhe me ndjenjat e familjes time, është një vepër që e kam dedikuar motos time që ndodhet në Greqi dhe mbesës time që ndodhet në Greqi, domethënë. Kjo është një fole brete që na mbledh të gjithë si familje dhe bëhet diçka që është tepër familjare, domethënë tepër intime. Vepra jote merr inspirim shpesh nga motive shqiptare apo kryesisht janë motive shqiptare që ti përkthen këtë aktin në? Atëherë baza më e madhe, domethënë themelet janë shqiptare. Vizhimi, do më thënë, është në vendin ku ndodhem, sepse janë problemet që afrontoj ditë për ditë, po diskutoj që, do më thënë, atë që ka mësuar, është mësuar në Shqipëri, edhe është një traditë për të quar më përpa, do më thënë, të quar ditë për ditë. Thuaj që artisti nuk ka dhe, ti ke dhe?
do më thënë adheu ndodhet ku zemra rre fort, edhe diskutohet që zemra rre për Shqiprinë. Diskutohet. Falen e bletës, këtu shohim, kaloj për këpucës, ose këpucës, imitacionis, nuk e di si mund të gjuj, të cilat janë të gjithë një drejtim, dhe një dy që janë drejtim kundërt. Dhe në spjego pak, qa është kjo? Kjo vepër është një vepër instalacion, quhet në Itali, edhe në Shqipëri diskutohet, po është vepra quhet imigrant, këpucët janë, domethënë, janë forma këpucës, është ajo që do të japi formë, domethënë, të re societas, domethënë, italiane dhe shqiptare. Këpucët janë vetëm këmba e djathtë, sepse është këmba e majtë ndodhet në vendin e Shqipërisë, edhe këpucët... Po pse këmba e djathtë, apo është përmbarësi, domethënë, siç thua dikur? Aha, aha. Dhe këpucët shqiptare paradoksalisht është e majtë. Po. Po në Itali është e djathta. Në Itali është e djathta, edhe të majtën e lam në Shqipëri. Atëherë, komplet këto ngjyra për mua përfaqësojnë traditat shqiptare, edhe disa kuç shkojnë dhe disa vinë. Kjo është. Dhe unë tani, megjithatë disa kuç shkojnë, disa vinë, mua duhet të shkoj. Po, në rregull, para se të ikni, ju lë katalogun. Atëherë, shumë faleminderit. Dhe uroj që ndonjëherë t'ju takoj në Tiranë. Ka në një shansë këtë gjë? Sa më shpejt.